sekuestruar në Itali në vitin që lan pas, raporti i posaçëm e fikson vendin tonë portën kryesore të trafikut. Përshpejtohet vettingu, Admir Thansa do të procedohet për dënimin në Itali, shkarkohet kryetari i gjykatës së Sarandës, për kryetarin e Shkodrës zbulohen shkeljet. Studentët bojkotojnë mësimin, kërkojnë plotësimin e të gjitha kërkesave pa kushte. Rama kërkon verifikimin e studentëve që përfitojnë bursa. Kryei Peshqvi Masafra u dërgon mesazhin e Papës deputetëve shqiptar, politikanët duhet të shërbejnë paqes, ndahuni nga pasurimi i palishëm. Qeveria franceze përgatit ligjin antiprotesta, masa të ashpra ndaj tubuesve që nuk paguajnë dëmet që shkaktojnë, 80.000 forca ndaj jelek verde. Të nderuar teleshikues, mirëmbrëma, ju përshëndes nga edicioni qendror i lajmeve në Ora News. Shqipëria konsiderohet si një nga vendet kryesore të origjinës, por edhe të tranzitit të trafiqeve të palishme drejt Italisë për vitin 2018. Në raportin e sigurisë kombëtare në portet italiane thuhet se Shqipëria është porta kryesore e hyrjes së drogës, armëve dhe klandestinëve në Itali, duke zënë një vend gjithmonë më të madh edhe në kontrabandën e cigareve. Gjatë vitit të kaluar në Itali janë kapur 78 ton marijuanë e trafikuar nga Shqipëria. Shqipëria konsiderohet si një nga vendet kryesore të origjinës së trafiqeve ilegale në Itali gjatë vitit 2018. Konstatimi është bërë në raportin e publikuar së fundi mbi sigurinë kombëtare në portet italiane gjatë vitit të kaluar. Lëndët narkotike, armët dhe cigaret kontraband lëvizin përmes pikave doganore në porte, duke e kthyer Shqipërinë në kanalin kryesor të trafiqeve të palishme. Raporti vëren shtim të kontrabandës së cigareve në portet italiane. Sekuestrimet e cigareve kontraband për gjatë 2018-s kanë vërtetuar se nga ky fenomen janë prekur më shumë portet italiane me dalje në detin Adriatik. Cigaret kontraband janë kapur me ngarkesa të ardhura kryesisht nga Shqipëria e Greqia. Në total, autoritetet doganore e policia kufitare në portet italiane kanë sekuestruar rreth 101.176 kg lëndë narkotike të tipit hashash, marijuan, kokaine, heroin. Trafiku i kokainës konfirmohet si monopoli mafias kalabreze, Ndragheta, aktivitet të cilin e kryen në bashkëpunim me grupet kriminale të huaja, mes të cilëve dhe grupet kriminale shqiptare. Viti 2018 ka vërtetuar një fluks rritje të trafikut të heroinës nga Shqipëria përmes portit të Barit, duke u konfirmuar si një nga kanalet kryesore të trafikut nga Turqia. Heroina trafikohet kryesisht nga portet e Barit, Triestes e Brindizit. Heroina e prodhuar në Afganistan, Pakistan, Iran, hyn në Itali përmes Shqipërisë e Turqisë. Sipas raportit të sigurisë të porteve, gjatë viteve të fundit është rritur trafikimi i marijuanës në vitin 2017, duke u mbyllur me sekuestrimin e 78 tonëve marijuan. Kufiri jashtëm me Shqipërinë dhe kufiri brendshëm me Greqinë konfirmohen si rrugët kryesore të trafikut të marijuanës në Itali. Portet kryesore të trafikut ilegal të marijuanës janë Bari, Genova e Civitavecchia. Raporti 2018-s vlerëson se Italia mbetet një nga vendet kryesore të destinacionit të armëve ilegale të ardhura nga vendet e ish Jugosllavisë e Shqipërisë. Ky aktivitet kryhet për llogari të disa grupeve kriminale shqiptare që zotërojnë dhe sasi të konsiderueshme armësh tip Kalashnikov AK-47 për t'i tregtuar. Ish gjyqtari i gjykatës së lartë Admir Thansa do të gjykohet për veprën penale të falsifikimit të formularëve. Prokurorisë shqiptare i ka ardhur një letër porosi nga Italia, ku Thansa rezulton i dënuar për vjedhje. Ndërkaq vettingu duket se do të shkarkojë edhe kryetarin e gjykatës së Shkodrës, Arben Zefi, pas shkarkimit të kryetarit të gjykatës së Sarandës. Krahas humbjes së të drejtës për të qenë pjesë në sistemin e drejtësisë, ish gjyqtari i gjykatës së lartë Admir Thansa do të përballet edhe me togat e zeza, ku do të gjykohet për veprën penale të falsifikimit të formularëve të vetë deklarimit. Prokurorisë shqiptare ka ardhur letër porosie nga Italia, ku Thansa rezultonte i dënuar në këtë vend për veprën penale të vjedhjes. Kjo e dhënë për gjyqtarin e gjykatës më të lartë, doli në seancën e vettingut pas informacioneve të marra nga ONM. Prokuroria në bazë të materialeve nisi procedimin, ku vetë Thansa u mor në pyetje dhe pranoi faktin se nuk e ka kryer veprën penale, por ka marrë përsipër një veprim që ka kryer kunata e tij. Ndërkohë, Komisioni i Pavarur i Kualifikimit ka vijuar përjashtimet nga sistemi gjyqtarëve dhe prokurorëve, për të cilët janë konstatuar probleme. Të martën, KPK vendosi shkarkimin e kryetarit të gjykatës së Sarandës, Altun Çela. Në përfundim të këtij procesi të rivlerësimit, vendosi shkarkimin nga detyrat e subjektit të rivlerësimit zotit Altun Çela. Ndërkohë, një tjetër drejtues gjykate rrezikon largimin nga detyra.
Sipas hetimeve të kryera nga ILDKPKI dhe DSIK, rezulton se kryetari i gjykatës së Shkodrës Arben Zefi nuk justifikon pasurinë e tij, apartamentet si dhe 2 automjetet. Subjekti i rivlerësimit nuk ka deklaruar dhënien e shumës 50.000 euro ndaj një shoqërie si dhe përfitimin e pasurive të paluajtshme prej saj. Hetimet nxirrin në dukje po ashtu se Zefi është përfshirë në korrupsion pasiv dhe ka kontakte me persona të papërshtatshëm, e për këtë DSIK e ka vlerësuar të papërshtatshëm për sistemin e drejtësisë. Nga ana e tij, Arben Zefi ka hedhur poshtë të gjitha gjetjet, duke thënë se pasuritë e tij janë të justifikueshme dhe se ka punuar me ndershmëri, duke e kërkuar konfirmimin në detyrë. Para KPK-s doli dhe këshilltari ligjor Gentian Jahiolli, i cili rezultoi i pastër në të gjithë komponentët e rivlerësimit. Partia Demokratike e njeh si proces të jashtëligjshëm krijimin e Këshillit të Lartë Gjyqësor dhe atij të prokurorisë dhe emërimin si drejtues të Genti Ibrahimit dhe Naure Dallagamit. Këshilltari Gazmend Bardhi tha se 2 zyrtarët u emëruan nga kryeministri me qëllim kontrollin e prokurorisë speciale dhe byros kombëtare të hetimit. Partia Demokratike e cilëson në shkelje të ligjit procesin e ngritjes dhe emërimit të drejtuesve të Këshillit të Lartë Gjyqësor dhe atij të prokurorisë. Këshilltari juridik Gazmend Bardhi tha se ky proces i shërbeu qeverisë për të kontrolluar politikisht drejtësinë. Është tashmë fakt që të 2 drejtuesit e Këshillit të Lartë Gjyqësor dhe Këshillit të Lartë Prokurorisë ishin dhe vendimet e para të këtyre organeve, janë 2 njerëz të përzgjedhur personalisht nga Edi Rama. 2 të përzgjedhurit për të drejtuar KLP-n dhe KLG-n sipas Bardhit nuk plotësojnë kriteret dhe kjo është konstatuar edhe nga operacioni ndërkombëtar i monitorimit. Ne kemi paralajmëruar emërimet përkatëse të këtyre 2 individëve, të cilët sipas operacionit ndërkombëtar të monitorimit nuk përmbushnin kriteret për të qenë antar të Këshillit të Lartë Gjyqësor dhe Këshillit të Lartë të Prokurorisë. Ky nuk është konstatim i opozitës, është konstatim i operacionit ndërkombëtar të monitorimit. Në kohën kur qeveria, pavarësisht të rekomandimit për përjashtim që la operacionin ndërkombëtar i monitorimit për 2 drejtuesit e Këshillit të Lartë Gjyqësor dhe Këshillit të Lartë Prokurorisë, i përfshiu në procesin e shortimit, u bëi qartë nga Partia Demokratike dhe nga opozita në tërësi që ata po përfshihen në proces sepse Edi Rama dhe qeveria kërkon që nëpërmjet tyre, nëpërmjet individëve që nuk përmbushin kriteret për drejtuar dhe për qenë antar të Këshillit, të ketë kontroll mbi Këshillin e Lartë Gjyqësor dhe Këshillin e Lartë Prokurorisë. Qëllimi i kapjes së Këshillit të Lartë Gjyqësor dhe atij të Prokurorisë sipas këshilltarit demokrat është kontrolli i 2 institucioneve të rëndësishme, SPAK dhe BKH. Janë këto institucione që do të luftojnë korrupsionin dhe krimin organizuar, që të merrojnë Edi Ramën dhe ministrat e tij të korruptuar, për shkak se detyra funksionale e këtyre institucioneve do të jetë të luftojë korrupsionin dhe lidhjen e politikanëve me krimin e organizuar. Gazmend Bardhi tha se i gjithë procesi është i paligjshëm, ndërsa sipas tij ajo që nisi si reformë në drejtësi po përfundon si instrument që qeveria të kontrollojë sistemin. Në ditën e 2 të protestës për këtë vit, studentët janë ndarë në 2 grupe. Disa hynë në auditore për të zhvilluar mësim, ndërsa të tjerët ju drejtuan kryeministrisë dhe ambasadës amerikane. Nga ana tjetër, kryeministri Rama u kërkoi studentëve të mos paguajnë më shumë se 50% të tarifës së studimit. Protesta ka vijuar. Ndryshe nga ditët e tjera, kjo e martë e protestës studentëve solli një zhvillim tjetër. Disa studentë të Universitetit të Politeknikut kanë hyrë në mësim në orën e parë së bashku me pedagogët, por mësimi është ndërprer për shkak të pjesëmarrjes së pakët të studentëve. Jo, nuk po zhvillohet mësim sepse jemi shumë pak studentë aty brenda dhe nuk është përqindja caktuar për të zhvilluar mësim për mësim fëmijor. Kemi orë për të bërë mësim sepse po na humbin shumë ditë dhe kemi nevojë që të bëjmë mësim. Nuk besoj se ka kështu kuptim të vazhdojmë vetëm protesta. Do të bëhet diçka tjetër, se ai s'po dëgjon, kështu që më mirë mësim po them. Ndërsa në Fakultetin e Histori Filologjisë në disa auditore ishte duke u zhvilluar mësim. Mësim kanë zhvilluar edhe Fakulteti i Juridikut, por vetë studentët thonë se kanë marrë kërcënime dhe presione për rikthimin e auditore.
Ka presionin të jashtëzakonshme nga shumë instanca të larta të qeverisjes, duke filluar nga rektorët e dekanët, nga dekanët e pedagogët dhe normalisht kjo trusni ka arritur deri tek studentët. Këtë të martë protesta në kryeministri nisi më vonë se ditët e tjera, edhe pse në temperatura të ulta, studentët u grumbulluan për qëllimin e tyre të përbashkët, plotësimin e pikave me miratimin në parlament. Ne do bojkotojmë mësimin, se edhe bojkotimi mësimit është një farë proteste, përderisa ato auditorët janë të boshatisura dhe ne do protestojmë deri në plotësimin e 8 pikave. Mëtej studentët nisën marshimin nga kryeministria drejt ambasadës amerikane, presidencës dhe rektoratit, lidhur me protestën e studentëve dhe bojkotin e auditorëve, ka reaguar dhe kryeministri Edi Rama. Në një postim në Twitter, Rama ju kërkon studentëve që të mos paguajnë më shumë se 50% e tarifës së studimit, ndërsa nga kryeministria njoftohen të gjithë studentët se në datën 9 janar fillon mbledhja e dokumentacionit për rreth 3700 studentë përfitues të reduktimit të tarifës së shkollimit me 100% apo 50% sipas kategorive të përcaktuara me VKM. Mëtej në datën 10 do të fillojë mbledhja e dokumentacionit edhe për kategoritë që do të përfitojnë bursa. Ndërkaq që edhe studentët e universiteteve të rretheve janë përçarë në lidhje me protestën. Kështu në Shkodër ata kërkuan shtyrjen e sezonit të riprovimeve 2 javë pas mbylljes së protestës, që siç thonë ata do të vijojë pa afat, ndërsa studentët e Elbasanit kanë marrë garanci se mungesat nuk do t'i penalizojnë. Auditorët e Universitetit të Shkodrës ishin bosh edhe të martën. Studentët vijuan bojkotin, ndërsa dolën me një kërkesë të re për rektoratin. Pjesë e studentëve të Universitetit Luiç Gurakuçi, të cilët po firmosin edhe kërkesën zyrtare që do t'ja drejtojnë rektoratit të këtij universiteti për shtyrjen e datave të riprovimeve të përcaktuara për në muajin janar. Kërkojmë anullimin e sezonit të riprovimeve tashmë të shpallur për një periudhë tjetër e cila të mos jetë më pak se 2 javë nga data e përfundimit të protestës studentore. Pasi mori zyrtarisht kërkesën, rektori Adem Bekteshi u shpreh se në parim e miraton propozimin e të rinjve dhe do ta kaloj për votim në Senat. Unë si rektor bi plotësisht dakord me ju. Datët do shtym. Vetëm se një diçka. Ju me prunë në momentin më parë që ju e shifni të arsyeshme datat e reja të riprovimeve. Edhe studentët e Elbasanit vijojnë bojkotin e mësimit deri në plotësimin e 9 kërkesave të parashtruara për qeverinë. Edhe ditën e sotme, studentët kanë vendosur bojkot në formë proteste. Një përfaqësi e tyre u prit nga rektori Skënder Topi, nga i cili morën garancinë se nuk do të penalizohen për mungesat gjatë ditëve të protestës, por burime pranë universitetit bën të ditur se nga Ministria e Arsimit ka mbërritur një shkresë që kërkon një raportim për situatën çdo ditë nëse bëhet apo jo mësim. Ndërsa në Universitetin e Korçës këtë të martë, i gjeje të gjitha tablot. Një pjesë ishin në mësim, të tjerët në protest para universitetit, ndërsa një pjesë kishin bojkotuar auditorët. Gjithçka është lënë në dorë çdo studenti në mënyrë individuale. Temperaturat e ulta kanë shkaktuar probleme në zhvillimin e orëve të mësimit në mbar vendin. Në kryeqytet prindrit ankohen se shkollat nuk kanë ngrohje, ndërsa fëmijët bëjnë mësim të veshur me xhupa dhe kapuç. Për shkak të kësaj situate në shkollat e Tiranës, mësimi është zhvilluar me orë të shkurtuara. Në rrethe për shkak të ftohtit nuk janë hapur disa shkolla dhe në disa të tjera mësimi është zhvilluar me orar të reduktuar. I ftohti që ka mërthyer vendin ditët e fundit ka krijuar probleme kryesisht në shkollat 9-vjeçare. Në kryeqytet të martën mësimi u zhvillua me orar të shkurtuar për shkak të temperaturave nën zero dhe mungesës së ngrohjes. Prindërit dhe nxënësit ankohen se në klasa mungon ngrohja dhe fëmijët bëjnë mësim të veshur me xhupa, doreza dhe kapuç. Atëherë i bëjnë orët e shkurtuara sepse është ftohtë, nuk ka sistem, nuk ka ngrohje asnjë gjë dhe për atë arsye fëmijët do dalin shumë herë. Edhe me xhup kemi ftohtë. Po ngrohje nuk ka fare në klasë? Ka, po nuk ngrohemi. Po, për shkak të ftohtë. Sot fillojnë 10:30. Është ftohtë. Nuk ku ti gjej ngrohtë, kush i vuri ngrohtë? Po. As pak, përkundra që është shumë ftohtë. Rrinë të veshur me xhup? Po, sigurisht. Keni qëndruar të veshur me xhup në klasë? Pa, gjithmonë. Në rrethe situata paraqitet edhe më problematike. Në Korçë dhe në Kukës, dy qarqet ku temperaturat kanë arritur nivelin më të ulët në vend, disa shkolla nuk kanë zhvilluar mësim. Ndërkohë në shkolla të tjera mësimi u bë me orar të shkurtuar për shkak të temperaturave të ulta. Po bërash më drejtësh në duart. Kaldajat ishin të ndezura,
por klasa gjithsesi ishte shumë e ftohtë. Mësimet sot janë zhvilluar të shkurta nga 25 minuta. Nxënësit e shkollës 9-vjeçare Martin Trushi në Shkodër protestuan mëngjesin e të martës për heqjen e ngrohjes me gaz dhe vënien në punë të kaldajës. Ministri e Arsimit tha se nuk ka një vendimarrje për mësimin për shkak të motit në të gjithë vendin, por situata po ndiqet nga drejtoritë arsimore, të cilat do të marrin edhe masat sipas rastit. Kohët që jetojmë janë të vështira. Në ndajnë me ne, a me ata, sepse besojmë dhe shpresojmë pak. Ky program do të na ndihmojë të njohim më mirë kohët që jetojmë. Edhe ti mund të na ndihmosh të kuptojmë njerëz e ngjarje. Duke qenë herë kërkues e ndonjëherë provokativ, por gjithmonë të vërtetë, që përgjatë minutave të tij, mbi të gjitha, të dëgjoheni. Sepse kjo është koha juaj, tempora. Sot, ora 21. Temperaturat nën zero që përfshin vendin ditët e fundit pritet të rriten. Meteorologu Metodi Marku shpjegon se që prej të martës pas dite, temperatura do të pësojnë një rritje me rreth 7 gradë. Ndërkohë në Korçë dhe Kukës janë shënuar temperaturat më të ulta të javës. Pasditëve me mo të ftohtë duke nisur nga pasditja e të martës në të gjithë vendin, pritet një rritje e temperaturave me 7 gradë Celsius. Sinoptikani i Institutit të Gjeoshkencave thot se vendi do të përfshihet nga rreshje shiu dhe dëbore në zonat malore, ndërsa temperatura do të kthehen në mesataren historike të muajit janar. Ne presim që kjo të ndryshojë ndjeshëm gjatë pasditës sotme me ardhmën e një mase ajri relativisht më e ngrohtë, e cila do të sjellë një rritje të temperaturave prej rreth 7 gradësh në rang bëndi. Temperaturat më të ulta në vend gjatë hënës dhe të martës u shënuan në Korçë dhe në Kukës. Ishte dita më e ftohtë në qytetin e Korçës, termometri gjatë natës kaluar zbriti në -14 gradë Celsius, në qytetin e Peshkopis -12 dhe në -8 në qytetin e Kukësit. Edhe në ulësirën perëndimore temperaturat ishin të ulta, rreth -9 gradë jashtë zonave urbane dhe më të larta brenda zonave urbane, më konkretisht në qytetin e Tiranës, ajo ishte -5.8 gradë Celsius. I ftohti polar me temperatura disa gradë nën Celsius dhe të konsideruara nën mesataren e tyre historike, nuk parashikohet që të përsëritet në vend. 2 fëmijët e Gazmet Mustës nga Ballshi, i cili vrau nënën dhe tezën e tyre, po qëndrojnë në fshatin Sos deri në përfundim të procedurave të kujdestarisë. Në familjen e 2 motrave të vrara tragjikisht, gjendja mbetet e rëndë. Prej 2 janarit, këto këpuc me njolla gjaku qëndrojnë si dëshmi e krimit të rënd që u shënua pas kësaj dere në Ballsh. Në këtë shtëpi, Gazmet Musta masakroi me thik gruan Gentiana Caushin dhe kunatën Melisën. Prej 6 ditësh, ajo vazhdon të qëndrojë mbyllur. 2 fëmijët e familjes tashmë janë vendosur në fshatin Sos në Tiranë me ndërhyrjen e bashkisë së Mallakastrës, por ende nuk e din çfarë ka ndodhur. I kemi përcjell fëmijët për në qendrën e emergjencave dhe më pas ata kanë shkuar në fshatin Sos. Në familjen e motrave Çausha gjendja është e rëndë. Ata nuk pranojnë të flasin për mediat për ngjarjen apo fatin e 2 fëmijëve, të cilët nga ana tjetër kanë thënë para psikologëve se nuk duan të jetojnë me gjyshrit nga jati, pasi sipas tyre i keq trajtojnë. Në këto kushte fëmijët do të vijojnë të qëndrojnë pranë fshatit Sos deri në përfundimin e procedurave për kujdestarinë. Përballë ngjarjes më të rëndë të shënuar vitet e fundit në Ballsh, kryebashkia ku agron Kaplanaj thotë se ata do të jenë në ndihmë të fëmijëve dhe 2 familjeve të prekura. Vllai i tyre ka pësuar vdekje klinike gjatë varrimit dhe ka qenë është shoqëruar urgjent për në spital. Babai i tyre gjithashtu është në gjendje të rëndë sepse edhe ka qenë i smur. Ne jemi munduar dhe do të vazhdojmë që qëndrojmë afër. Fati i fëmijëve ishte shqetësimi i vetëm e 34 vjeçarit Gazmet Musta në seancën ku gjykata e krimeve të rënda e la në burg për vrasjen e 2 fisht.